Përshëndetje. Atëherë, jemi në kapitullin energjia, ndryshimet e energjisë, nxehtë, ftohtë dhe rrezatimet ose konveksioni ose përcjellshmëria. Të gjitha këto do t'i studiojmë në bazë të një sistemi të paraqitur në figurë, në fet koloreidoidu, pra në një aplet, i cili na lejon të mundsojmë ndryshimin e parametrave për të parë se si funksionon energjia dhe se si ndryshon ajo në bazë të ndryshimit të sistemit, pra të elementëve të sistemit. Atëherë, sistemi i parë unë do ta marr me ujin. Pra këtu kena një rrotull, këtu kena ujë, i cili lëviz rrotullin dhe energjia shndërrohet nga energjia kinetike e lëvizjes së rrotullës së ujit në energji elektrike dhe në energji pastaj të ujit, pra termike. E fillojmë, kjo lloj energjie na tregon se si zhvendosen ngarkesat ose energjia nga një lëvizje në nxehtësinë e ujit dhe pastaj krijimin e avullit, pra në energji termike. Kjo mënyrë nxehtësie na jepet në bazë të ndryshimit të energjisë, pra formave të energjisë. Ndërkohë që kena mundësi për me ndryshu mënyrën e formave të energjisë, pra mund kena energji nga rrezatimi, por i cili rrezatim nuk na lëviz ma rrotullën, sepse rrezet e diellit nuk lëvizin rrotullën, por na duhet panel diellor. Ky panel diellor e ndryshon energjinë në drejtore në energji elektrike. Shikoni pra si ndryshon nga verdh në blu? Pra ndryshimi i kësaj energjie, këtu nuk kemi fort re, këtu kena re, me dash me vu, pra na e ndalon rrezatimin, qofse e dona me e pa se si rrezaton dielli, pra energjia që shpërndahet në bazë të rrezatimit. Ky rrezatim bën të mujtun edhe jetën tokë. Kjo energji ndryshohet në energji elektrike dhe pastaj në energji termike. Sasia e energjisë varet nga sasia e lëndës, por temperatura nuk varet nga sasia e lëndës. Temperatura varet nga sasia e nxehtësisë që merr trupi gjatë shkëmbimit të energjisë. Në qoftë se këtë ujin do ta ndryshojmë me llampë. Sa e ka ndriçimin llampa? Shikoni, pra merr energji dhe fillon e bën llampën të verdhë. Pra, kena ndryshimin e energjisë diellore në energji elektrike dhe kalimin e energjisë nga një formë në një formë tjetër, por në bazë të rrezatimit. Kemi rastin në bazë të avullimit, për shembull. Këtu nuk na lviz gjë, sepse me dash me xekët i brikun këtu. Ky i brikun çan avullin nel, po s'ka punë në panelin diellor. Pra ne na lviz rrotullën. Atëherë ndryshojmë dhe shohim që rrotulla gjatë lëvizjes, pra avulli zotëron energji. Kjo rrotulla gjatë lëvizjes na jep të mujtun ndriçimin e llampës. Kjo llampa është incandescente, pra jep nxehtësi më shumë se sa dritë. E ndryshojmë llampën, e bëjmë llampë LED. Kjo të shi, ndriçon, duke mos harxhu shumë energji, dhe duke bërë mujtën, pra marrjen e energjisë nga nxehtësia, kalimin e energji të avullit, energjia e avullit kalimin në energji të lëvizjes dhe pastaj në energji elektrike. Kjo lloj energjie quhet në bazë të lëvizjes, pra në bazë të shndërrimit të energjisë. Por në rastin kur kena energji për shembull te ventilatori. Përsëri kjo energji na ndryshohet në energji të lëvizjes. Këtu pastaj kemi energji elektrike, e cila na bën të mujtën lëvizjen e ventilatorit. Ky tibrikun mund ta ndryshojmë, mund ta bëjmë edhe me njeriu, por ama njeriu ka energji, ama kërkon energji, sepse njeriu do të haj. Pra, atë energji që e zotëron e harxhon dhe më pas do të haj. Pra, shohim, fillon e lollet, i harxhon pra energji që ka në trup,